Miqtë ora verore, ja kur i takojmë sërish edhe për sot në ekranin e Radio Televizionit Ora, por dhe në Ora News gjithashtu në Ora Verore. Feride, përshëndetje. Përshëndetje Ronaldo dhe përshëndetje për gjithë miqtan të Ora Verore, të cilët janë duke na ndjekur tashmë. Si gjithmonë dhe për sot ne rezervojmë surprizat tona, aventurat tona, por edhe pjesë të cilat prekin turizmi shqiptar, gjithashtu dhe kulturën që na fal vendi ynë. Por edhe artin gjithashtu, se do të jetë siç do të jetë në fakt personazhi i parë, për të cilin është gjithashtu privilegj që e kemi në Ora Verore, por edhe për mua gjithashtu që e kam intervistuar, se Feride na undes dhe Blici, live. Bëhet fjalë për aktorin legjendar të estradës shqiptare, Asaj Shkodrane, një prej aktorëve më të mirë të humorit shqiptar, por edhe një personazh dhe një njerëz fantastik siç është i madhi Besnik Çinari, për cilin Feride kemi shkuar deri në Shkodër. Ja vlen të shkosh kudo për këtë personazh, sepse i ka dhënë shumë artit shqiptar. Artit shqiptar janë personazhe, aktorë të cilët kanë patur vlera dhe që bëjnë mirë që ne po i transmetojmë, sepse të rinj duhet i njohin. Kështu që un them të ndjekim insertin që Ronaldo ka përgatitur për ne me aktorin. Ora Verore ka mbërritur në një prej qyteteve më të bukur që e ka bekuar Zoti, me pamje fantastike, por edhe pasurinë natyrore, por qyteti i Shkodrës quhet ndryshe, ose një ndryshe si djepi kulturës. Pran me është një prej artistëve më të mëdhenj të këtij vendi që i ka dhënë shumë Shkodrës, por jo vetëm. Un kam kënaqësi dhe privilegj që ta kem në arkivën time gazetareske një intervist me të madhin Besnik Çinari. Si je? Mirë, jo. Mirë, mashallah, të lodhur për të kënaqur që në Ora Verore në vëndën të ndryshme gjejmë artist si jo. Po, edhe unë ju përgjëzoj, jam një gjithë artist për Shkodronë, për mundin që ke i bëmë arë dhe rëto, dhe për pasionimin e vlera për Shkodrës në televizionin të ujë për Gushë. Është kënaqësi, po me që Ora Verore ka në fokus pushimet, çfarë mban mend ti nga ato pushime të ndikueshme, si kanë qenë pushimet e tua dhe si a bën më pushime sot? Unë nuk bëj sot pushime më, po pushime na jena bo, morë me gëllëzu fmive të tonë që qëfar pushime shke të bënë. Si ishë? Në vëndet saptan veri unë ka pas shëngjinin, veri boja s'ka egzistu e tërë, shëngjini, ka këna dhe rasma edhe fajfi. Për në detë ka këtë vetëm shëngjimi. Velipoja është hapë vërë 1969, hapë Velipoja. Dhe shadrën e parë e ka vunë Velipoja, ekipi i volejbolit Vlasnit Shkodrës. Për stërbiti, aty a ka prej të parë. Po të qëfar më banë mëndë në detaj nga pushimet e tua të dikurshme? Unë me thonë drejtë në pushimet e këmë kalu shumë të 30 vitet e fundit ndëllëshim. Që të kam bëdhe gjurë morizim, si nga ke. Edhe ka njërës të betë atje, edhe Vladimir Ulcini. Ulcini janë lojtje Shkodrës, është Ulcini. Dhe të besik njërzit të njojnë dhe të duan shumë, dhe sa kaq për personajët njërë, kanë kurzitete nga jetë atyre për diqë. Për shumë, si e kalon ti ditë në Shkodër? Për shumë, unë di për shumë që nëse do të gjesh të takosh Besniku, në gjenë prapa një kafeje të teatri. Nuk ndahesh nga teatri. Ja nuk da që kjo është klubi i artistëve të tata fotografia, janë artistët të mëdhej Shkodranë, që kanë kontribu në të gjithë sferat e artë. Ja vetëm i me drampa dhe në humor, dhe pikturë, dhe skulpturë, dhe fotografi. Shkoda është shumë e për shumë gjana. Në thanë drejtën, Shkoda nuk të skorë. Si të me kënë, sa të mu paksu, sa të si kanë ikë njërës e migracion, ka kanë ikë edhe në Tiranë, edhe në Durës në një. Për Shkodra nuk e humbët për shkëtësimi.
interesante, por thuhet dhe ndonjëherë është edhe me tendencë edhe nga gazetarët për të prodhuar lajm, le ta quajmë kështu. Është një temë shumë e gjerë që shpesh herë takon debat. Domethënë, me gjithë respektin e dashurinë për aktorët e brezit tuaj, shpesh ka shpërthime dhe humori sotëm etiketohet si banalitet. Pse? Nuk ka fare humor të mirëfillt sot? Ja, aktorët që ljosin sot në skenat e humorit janë aktorët të shkëlqyeshëm. Mm-hmm. Jo aktorët mirë, që të mirë i fëdhe gjithkuj, po të shkëlqyeshëm janë aktorët. Temët, koha sot, po orë pak me e zvoglu pak, sensin e humorit banal, he? Mm-hmm. Se s'ka nevoj, ne këna thonë gjithmonë se t'je i ri. Nuk ka nevoj me dhe dhonë popullit me lukë të madhe. Humorit, me lukë të madhe. S'ka nevoj me lukë të madhe, lukë të madhe. E këtu në shkodër e kuptojnë humorin në flëtërin. Po më dhu batutë e këtë zeshë. Më kjo vetëm të mërë, ta në Shqipinë, në të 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 gosht këtë punë, me e ullë pak intensitetin e banalitetin. Se një shqiptari ma të pakon, kur maran humori, fillon banalitetin. Mm-hmm. Do të thënë, një mendoni që problemi nuk është i kastet e aktorve, ja, por i temave të që ato ja, prekin. Ja, është i shkrimive që më marë shumë. Mm-hmm. Ku me marë spiro shumore e dritora, a golli me marë topin e sa. Arë djanë klosin, ku me i mora dëshrime, dëshrime. Në këna pasë në shkodër për Paulin Selimi, ko Let's Pepen, ko ashtu shumë Paulin Agat, ko për 7 për skenë shumë të në banë. Ma më në më shkru edhe hëndë dhe tjerë, dhe edhe e kënë shkru shumë, ku me i mora dëshrime, të është e pështirë, s'ka në faja këtër. Faja në rëndë kërë e ka shkrimi. S'ka në faja këtër cilësi që ka hunë drama shkive, po të tënë me pojtë dramën Shqive i djetë, me pojtë dramën e Shakespeare i ka kërë i punë Shakespeare i më. Shakespeare që në tërë të e parë që marë të banë, që në tërë Shakespeare. Në thoshin dhe, jo këtër dhe vjetër jeni pa shkollë. Që më tërë shkolla mu, kam tërë shkollën e të në banushit, më shvaken aktor të në banushit. O Limpanaga, të zërë deta, të shëvasia, të zinë kënoja, të zulja piloti. E shumë, shumë. Kur kam lujt me këtë artist madhë, me tjenë, në shkollë, a shkollë. Pra në në kena metë, kësë ekonomikisht, po më bjen kësë për shumë, e më nëve Bob Rusi dhe në fjallë së tëre. Pa e përzjeshme është shumë pa vëmanje në gjitha të gjerit, për aktor të vjetë. Zotë Besnik, gjithashtu thuhet, unë nuk e di sa të vërteta janë, që artistët shqiptarë trajtohen një lloj si artistët në Europë apo në vendet e zhvilluara. Thuhet që ju artistët e brezit vjetër na thonë za që keni kontribuar kaq shumë në artin shqiptar, merrni mira euro pension. Sa e vërtet është? Në marrim mira euro pension? Po. Në kena pension, miullim gurit dhe dronit. Unë e kam pensionin 295.000 lekë. Grunë për punë, vajzën për punë. A imagine nëse si mund tjetër me këte. Unë dërit është kam shku në Amerike, kam shku në Anglije, në Gjermanije, në Kanada, ku s'kam kënë. Ku s'kam kënë. Për të është nuk fëtën më akush, më në 67-80. Vjenë të më stu më akush, në t'jam kuptën. Pra në në tërë, për punën që i ka bënë, dhe të vërësu. A që ka bënë? Mesatarizmi është për mua është shumë i kesë. Dikush ka vanë ma shumë, dikush ma ma dërësoj. E unë në skena, në aspensione, në skena. U s'pa ka marrë mene që mësë 31 vjeqë demokraci të ketë pension fshatari 90.000 lek, e një punëtorë 130.000 lek, 160.000 lek. Kjo është një tërpë komtarë. Kjo është tërpë, kjo tërpë komtarë. Kjo nuk e, nuk mund të egzistojnë më shumë. Mu ka dalë gjyshja në nana papës. Mu ka dalë 29 vjeqe, se vjetëm 49, prej luftë. Baba jam, një brez gjyshja, një brez baba jam, një brez fënë, një brez fëmija jam.
katër branza ka shkatruar sistemin. Tash shpresat janë te ky sistem. Po shpresat vazhdojnë, po kalu shumë, u bën 31 vjet shpresë. Shpresa është tre. Ky i propozon një femër si se dhe një njeri. Po ti ke shpresat për anën për 6 muaj, po ja mund të më shpresë 30 ditë se më të pranon. Ha, okay. Jo. Ka pasur ndonjë skeç, për shembull, për ne gazetarët mund ta pësojmë ndonjë lajm që bëjmë. Për shembull, X personazhi një orë nuk i pëlqen lajmi që ne bëjmë dhe të marrin telefon pasaj fshije, kalojmë edhe në gjyqje. Ka pasur ndonjë skeç vite më parë në kohën tuaj të artë që e keni pësuar keq? Ka pas skeç për shembull si kena bërë 7 herë provë në gjeneral. Ka me një skeç. Ile nga ka punë se u din dohte. Jetërësat në Bulgari, e kena pas regjizor në Kuksan. Ka bërë shumë regjizorat majur me Shqipë Kërmanë, që që të temë. Për një nga këta regjizor ka bërë zërë din dohte, nga ka punë një paradoks në shtu i lejë. 7 herë kena punë provë gjenerore me Komitet Partijet. Po për qëfarë arsye? Arsye se janë qëfasje jo të sistemit të rëkullës. Jo të denja? Të denja për shështë. E marë rinat maja, marë rinat maja. Kanë vujtë, kanë pas stres aktorët. Ka marru provë gjenerale, të në latën s'kanë fjetë, apo prandojnë skeqin, apo prandojnë. Kanë arë me s'kanë thonë, isit, kjo, isit, kjo, isit. Në gjerë është. Më kanë qënsurë e mave. Ta është jeshtë autoqënsurë. A të është fakt, kama është. Në përshamë është stacionit duim me sjefë matë, se shakë gajnë e matë, se më kam mosh gajnë, më s'kam mosh që pëjtë ti. Më kam mosh vete, i bile këtë s'pëjtë për gajnë e muzikë. Ne, jemi shumë privilegjuar që jemi lider në informimit dhe ndikime në gjithdo të tëtë Shqipëris, por mban, keni ju të fiksuar momente gjithë karierës tuaja, ndoshta më të keqin dhe ndoshta më të bukurin? Pole të kundërt apo kënë bani me në tjo? Kjo vjenë që me së vëtjenë më testë, po që këna pas kur qëfasit të këzija, qëfasit të këna pas se punë, humore e këna pas, humore i shëdronë është. Zjetë dreva të Shqipërë e në humor, po humore i shëdronë është, po të pozishë është, humore i shëdronë është. Ska më kome të ka dhullu, ku shështë humore i dhe shto, po humore i shëdronë është njështë. Ma ka humor labi, në mas labi fshatarë. Këmë mërë vetë shkullë, më të dhe shënjëri, shkullë të Dibranin, shumit, i fejkëm Dibranin. E tjerë, tjerë, që shumit janë? Shkodra, shkodra ka një nështyllë atë qytetit, që i mbahë atë qytetit, ashtë një nështyllë atë është të mërë. Me kanë Shkodranë, tana i banë, qëfar keni një gjëjo Shkodranën që nuk e bëni dotë? Ne kemë thanë për përë se banë policë, kemë thanë, nuk e banë policë, pa e kanë banë. Këto filmat e rinjë ke parë, për shumë Ermalo Amaçi ka bërë 2-3 filma, Bes Kallaku ka bërë disa filma, po dhe Drilon Hoxha është futur në tregun e këtyre aktorve të rinjë dhe producentave që bëjnë filma. Si të duken ty? Për shumë Drilon Hoxha, për shumë ka një ndër të tjera në filmin e ti, ka dhe skena seksuale që janë bërë dhe virale. Në thënë gati-gati, e qesuruar, sigurisht për sa dhe fare, të themi të rëqë. Se ti drejton disa emosione, e o të rëmparë. A ti ku shë vjenë kesë mu, një fanën që fëtën të në emision, zërën, bënë provën pasyrë, kam bënë skeqë, bënë provën në shpijin pasyrë, a ka që kamen mirë, që me në me tërpe malë. A ve, mirë se shëmë të dreja, të zikëtoni, po shëmë dhe të zërën 5-6 përvojë. 60 vjeqe, të është aji banaliteti që nëse për dhe një kërsh, nuk është banaliteti që dhe në në gojën aktorëve të rritë në strasë. Për banaliteti është që nuk duhet me leju një televizion të apu. Në përmëndimin të më përshamë për një shamë dhe lajë. U ekzekutu, për për thëmë dy me e thanët e në shokë dhe ati. U ekzekutu filani, ku shë ka drejtën e ekzekutimit për vë shtetë? Për pëse përdojnë të fjalla u ekzekutu? Për thëmë u vëra. Po ndoshta kjo edhe... Ekzekutim ka një gjatë tjetër. Ekzekutim nuk është... Ekzekutimi s'ka delë dhe t'a bëndë rëgush. Bile, shteti jo se ka ma ekzekutimit, se është e këdërimi me vdekje. Në fjalla po ekzekutu. E që dhe me dhe me ekzekutu. Aja mund t'ketë shpjekim për t'mjerë.
në veshin e popullit nuk tingëllon mirë fjala u eksekutë. Unë do e pres të pjesën dhe do e qoj kolegëve, por edhe kolegëve të televizionet të tjerë. A dhe tjerë e qoj. me shumë kënaqësi. Mu vret, ta më të di ma njësë, mu ma vret veshën fjala, u ekzekutun mes të Vlorës, mes të Shkodrës, fjala ekzekutur, a fjala tjetër, tjetër, a zhjem kuptat di mu, he? Të kuptoj drejtë. Unë e kam për të vjerë këtë mu, që ju që të dërri thoni. Jo, pa tjetër këshillat nga njerëz dhe personalitetet dhe artistë ju gjithmonë vlejnë, shu që është mirë në herë dhe të këshillohemi, absolutisht. Po, keni ju një projekt artistik, jeni pjesë ju ndë një projekti, apo tashmë jeni vetëm për të shijuar vitet e jetës? Unë vjen bosha të bëtë veden edhe e bëtë dekja, no? Unë ditën që e kam pas më dalë pensel, unë kam dalë pensel. Unë kam pas drejtë mas me dalë pensel, se kam titull. Si mu, me dalë, unë kam majtë dhe në 68 vesh, me lishë, a unë të dalë shumane, kam arru në shkodën e lartë, institutin e lartë ardheve, djali i shokët të, ka të famë të të marrë dhe mund, ka arrë dhe të shumë vendin e poshë. Kur vjen moshë atë dhe, po, jam e lërën se natën, kur ke mundësi, për shambu, kur ke mundësi, pa të gjanë badhe, për shambu, me marrë pjesë, unë kam plenë për shambu një komedi, që i kam e kene pokër, po, vitit që vjenë. Keni ju një këshill për artistët e rinjë që sapo ose duan të futën në dyert e akademisë ose sapo kanë dalë nga dyert e akademisë së arteve? Shumë, vetëm artisti e vend bodhe në shkollë që i bënë edhe në si papazjoli e të tjenë pedagogë atje. Po artisti du të me kenë i vërtet dhe i besushë. Ajë që i shëfti, thojë po, i shkollë është e vërtet. Jo me pa kërcime pintarike, të gjurë kërcime pintarike. Më me lukë një rol që si ti që i do bon në atë rol, nuk ban kërkosh. Po me mujtë me bon, atë që i ban ti, e ban që të kosh. Në jetën e vetë, kjerë të shumë, në artë. Mendojnë që vlenë, kam shumë që bëhet për shumë qështje dhe nuk duha sot përfëshirë shumë në të ujra, se fundi e fare s'ka që duhet, po përzirja e artit me politikën? Shumë keqë, shumë keqë. Artisës së të bëkanë me politikë më mbërë heshë. E këna përbërë nëjë, të për të tëtë. Më së të vinë keqë. Më vinë dhe rrëllarë në rostë me të tonë e kujke, direktarë a kodë. Së kanë bëmë të për tëtë. Nuk është për artisti fjallet të për tëtë. Artisti asë për tjenë të për tëtë, thamonë, asë mund të rejdojnë shtetën. Artisti ka gam tjetër, ka veqëri tjetër. Ata shtetin e bëjnë ekonomistë, e bëjnë aspekt të nështë. Aspekt është për me dhejtë nështë. Ekonomistë. Zoti Besnik, ne do të vazhdojmë turin tonë për Shqipëri. Po ju vërë në shumë... Për ty si vazhdojmë dita sot? Për mu vazhdojmë dita, më gjenë këtë që s'ka ndeshje, se... Me qëra fjalla, për këtë bënd tifo në këtë Europian? Unë me të thënë Gretën, mund ka përsi Italia, këtë kapitën e shumë. Po më rëmë Anglia, ma ka mu shmenën që kam e kënë koske fortë. Dhe danes kanë me përsërit, konflikt, kanë me përsërit një gjatë parishme në 92 që kanë dojtë kampion e Europë. I kanë marrë për plajën se ashtë të nujë Jugoslavia, Jugoslavia kohët luqë, luqë me kërratësimë. Dhe rëtë në i marrë ka prej pushimeve, dhe të një kampion e Europë. Se është diskutu që në një prak kampionat e Europian e përtur, është një mësë për mështë të vidje ishë, si Danimarka. Në dhe Danimarka ka me kënë kocë ke pori. Ndo një kritik, ndo një këshilë për ne gazetarët e rinë këti, se... Asë një kritik, s'kam për ju kritik, ka vend për gjithë kam. Kritikat shlosh. Por, ju jeni, i keni dhënë gjellëmi jetë shqiptare, tanë, ju pëllë që bëni ata emisionet për emigracionin tërë, të cilë kanë një peqere, që i thoni dritare, i shkonë Shqipënia dhe New York. E gjamat bëllë për ata në rallë përë, edhe për ne, për emigracionit s'ka se digital, bizikotar, sot me cita ta kanale, që vetën këtë shofë
rëtëshë një 17 kanore, ku vandit dhe, se që duhen e ta. Unë në botë se di, se që duhen e ta, ku vend, stacion ku vend, që ku ka ku vend, sot ku vend e popullor. Një herë në javë ka, gjithë do të tente. Zoti Besnik, unë të falenderoj shumë, të uroj vitet e gjata, aj sa të ke shkuar zoti normalisht, të shëndetshme dhe i rrethuar me dashuri, pa të tjera të pak rëndësikan. Unë të jep një këshillë ty, dhe të kam pojnë një zemësërë, më së bënë nërvës. E, një zemë, më së bënë nërvës. Më dojtë qëtë dojtë tjetëri për ty. Të është puna me shprej, ti mëndime që ke për jetën për gjithësë. A i ta mori për të kesë të është. Ti së duhet kur mu rritiru, kur mu frenu, se për ma marrë për të kesë. Ta mori për të kesë, ose se du vedit gazetore. Ta mori kushtë të i përkisë. Të falenderoj shumë, ishte kënaqësi. Edhe në ju edhe në qunat, parim në shpër.